Presidenti Bajram Begaj deklaroi se sot Shqipëria duhet të mbrojë parimet themelore të kushtetutës, por rishikimi i saj për shkak të zhvillimeve dhe realiteteve të reja duhet vlerësuar me kujdes për t'i shërbyer të ardhmes evropiane të vendit, duke folur në një tubim kushtuar 25 vjetorit miratimit kushtetutës Shqipërisë përmes një referendumi kombëtar. Presidenti Begaj kujtoi se ndryshimet kushtetuese të vitit 2016 reformuan sistemin e drejtësisë, forcuan pavarësinë e saj si dhe përshpejtuan integrimin evropian të vendit. Referuar progres raportit këtij viti, Shqipëria ka bërë hapa pozitiv në reformat që ka ndërmarrë, veçanërisht në reformën e drejtësisë, e cila po jep rezultate të dukshme, duke kontribuar në luftën kundër krimit të organizuar dhe korrupsionit. Parimet themelore të kushtetutës, të drejtat e njeriut, vlerat kombëtare dhe universale i mbron gjykata kushtetuese, e cila tashmë ka një përbërje të re edhe për shkak të procesit të vettingut. Kryetaria e gjykatës kushtetuese Holta Zaçaj thotë se depolitizimi i sistemit gjyqësor është një sfidë e vazhdueshme në Shqipëri si në çdo demokraci në zhvillim. Reforma kushtetuese e vitit 2016, e njohur si reforma në drejtësi, synon shkëputjen e politikës dhe të ndikimit të saj në përzgjedhjen e gjyqtarëve të lartë, duke bërë kështu një përpjekje domethënëse për depolitizimin e gjyqësorit. Në këtë konferencë nuk ishin të pranishëm deputet opozitar, ndërsa morën pjesë deputet socialist, përfaqësues të sistemit gjyqësor dhe ekspert ndërkombëtar. Shteti së drejtës është një element themelor i kushtetutës që zhvillon një shoqëri të lirë, demokracinë e saj, kulturën, paqen, pronën dhe mirëqenien, theksoi në fjalën e saj kryetaria e kuvendit Lindita Nikolla. Ligjet e qeverisë të mëparshme mbështeteshin në mohimin e këtyre të drejtave, ndërkohë që kushtetutat e reja Kushtetuta e Republikës sonë gjithashtu niset nga parimi i garantimit tyre. Demokracia është vërtet një sistemi mbretërimit të lirisë, por ajo presupozon zbatimin e ligjeve. Sistemi i drejtësisë po përballet me një numër të madh të çështjeve gjyqësore të mbartura në vite, megjithatë strukturat e reja të drejtësisë po përpiqen të rritin transparencën dhe barazinë e shtetasve para ligjit, duke lënë me një anë fal procesit vettingut, politizimin, paaftësinë dhe korrupsionin, sëmundje e shumë vjeçare këto, thot kryetari i gjykatës së lartë Sokol Sadushi. U desh ndryshimi në kushtetutë që sistemi i drejtësisë tronditej, për të bërë reformimin dhe për të fituar gradualisht besimin. Pavarësisht se ndryshimet prekën vetëm një nga degët e pushtetit shtetëror, sot çdo shqiptar është i ndërgjeshëm se efektet që solli ky ndryshim janë gjithëpërfshirëse. Pas një përpjekje të dështuar me një referendum në nëntorin e vitit 1994, Shqipëria miratoi po me referendum në nëntorin e vitit 1998 kushtetutën e parë të demokracisë pas afro gjysmë shekullit diktature komuniste, e cila ndaloi të drejtën e pronës dhe besimit fetar, lirinë e lëvizjes dhe pluralizmit politik, si dhe në tërsi shkelje lirie dhe të drejtat njerëzore. Për Zërin Amerikës, Ilirana Golli, Tiranë.